Kjo qeveri nuk ndjen asnjë detyrim të jetë transparente me publikun, as për çështjen shumë të ndjeshme të armëve kimike, por bëjnë lojën e strucit me shqiptarët dhe me partnerët tanë ndërkombëtar, sepse kanë ndërmendje dhe në plan t'i blejnë votat, ta blejnë pushtetin. Ky kryeministër po shkon shumë lart në rrugën e tij të zëvendësimit, të sundimit të ligjit, me sundimin e Ramës, të zëvendësimit Shqipërisë demokratike, me sultanatin e 20.000 lekshit, sepse ka ndërmend dhe në plan blerjen e votës bashkë me aleatin e tij Meta. Eliminimi zgjedhjeve, eliminimi gjykimit drejt popullor, është shpjegimi më i qartë i arbitraritetit dhe paligjshmërisë që është ngritur brenda 2 muajsh në sistem nga Rama dhe Meta. Qeverisin me arbitraritet, sepse do të blejnë vota. Blejnë vota që të qeverisin si në qungën. Ne pushtetin, ju 20.000 lekshin, ky është slogani, kjo është filozofia tyre. Këtu mbyllet rrethi, por ky është rreth fatal për çdo shqiptar. Rreth që rrezikon të zërë brenda dhe të marë frymën Shqipërisë Europiane demokracisë. Fal, ju fletë Tirana! Me këtë qëndri, kjo qeveri, kjo mazhorancë ka shmangur përpadhjen si dy alternativa që luftojnë. Fal! Si dy alternativa që luftojnë për një qëllim, për Shqipërinë Europiane, dhe ka hapur luftën e dy kulturave të kundërta, kulturës tonë Europiane dhe kulturës tyre anti-Europiane. Nuk do të lejojmë, do të na kenë për balë, orë për orë, ditë për ditë, muaj për muaj. Sot është dita t'i drejtohemi një zëri nga ky shesh i protestës popullore. Hiq dorë një herë për gjithmonë nga blerja e votës. Hiq dorë një herë për gjithmonë nga paligjshmëria, arbitrariteti, mungesa transparencës. Po nuk e ndaluam sot shit blerjen e votës, shit blerja e votës. Do të ndaloj demokracinë nesër, ne nuk do të lejoj këtë gjë. Do të ndaloj me çdo çmim këtë gjë. Ky është zotimi i ynë solemn në këtë protest të parë si opozitë e re në bulevardin dëshmor të kombit. Ky është fillimi i një betaje të përbashkët në sheshet e protestave popullore. Pa kompromis dhe pa pauza për botën e lirë, për ligjin, për Shqipërinë demokratike. Partia demokratike e ka forcën, opozita e ka forcën, Shqipëria e lirë e ka forcën të mbetet e lirë dhe të përparoj e lirë drejt Europës. Rrëf demokracia, zotje e bekon Shqipërinë. Yeah.